Vetëm për një muaj të vitit 2013, Prokuroria e shtetit ka trajtuar 973 raste të korrupsionit. Këtë ka bërë publike Laura Pula, Koordinatorja Nacionale për Lëndët e Korrupsionit, në një konferencë për media, ku ka publikuar raportin e lëndëve të kësaj natyre. Deri me datën 31 vjetor 2013, Prokurori i shtetit ka regjistruar 973 raste, ku përfshihen 2470 persona. E para për luftimin e veprave të natyrës korruptive, tha se Prokuroria e shtetit ka zgjidhur 123 raste të personave të akuzuar, ndërsa nga to ka ngritur 48 akt akuza, ndaj 124 personave. Se për çfarë lloj veprave penale këta persona janë të akuzuar, vijnë 73 prej tyre, akuzohen për vepra penale, keshpërdorimi i pozitës dhe autoritetit zyrtar. 3 persona akuzohen për keshpërdorim të informatave zyrtare, 3 persona për marrje të rëshvetit, 2 persona për zbulimin e fshësisë zyrtare, 1 person për mos raportimin e apo raportime të rend të pasurisë të ardhurave, dhuratave, dobisë pasurore, 35 persona për arketim dhe pagesa të kundërleqme, dhe 2 persona për keshpërdorim të autorizimeve në ekonomi, 2 persona për falsifikim të dokumentit zyrtar, si dhe 1 person për vepër penale dhe një rëshveti. Si pas koordinatorës Pula, prokuroria e cila më së shumti trajton rastet e korrupsionit, është prokuroria themelore në Prishtinë, që është duke shqyrtuar 349 raste me 1007 persona. Prokuroria themelore në Prizren ka 134 raste me 284 persona. Prokuroria themelore në Frejzajt ka 71 raste me 167 persona. Prokuroria themelore në Gjilan ka 87 raste ndaj 184 personave. Prokuroria themelore në Pej ka 128 raste ndaj 232 personave. Prokuroria themelore në Gjakov ka 53 raste ndaj 98 personave, ndërsa Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ka 62 raste me 317 persona. Në raportin e Transparency International për vitin 2013, Kosova ka ecur mbrapa në listën e korrupsionit. Në vitin 2012, ajo ishte 105-ta, ndërsa në vitin e kaluar ishte në vendin 111. Vitin e kaluar, kreu i Agjencisë kundër korrupsionit, Hasan Preteni, ishte më i kënaqur me prokurorin e Ulleksit, se sa me ato të Kosovës, në shqyrtimin e lëndëve antikorrupsion të dërguar nga kjo agjensi. Pas publikimit të raportit të prokurorës Laura Pula, Agjencia kundër korrupsionit i deklaroi RTK-s të martën se është më e kënaqur me sistemin gjyqësor të Kosovës, ndërsa si pas kësaj agjensie, tash po jepet më shumë prioritet lëndëve të kësaj agjensie.